që ndodhi sot në Elbasan përmbledh në pak minuta të gjithë situatën e rëndë në të cilën ndodhet Shqipëria. Në qytetin që feston në mënyrë madhështore dhe me kulturë ditën e verës, sot në orën 10, Partia Demokratike dhe kryetari i saj Lul Zimbasha ishin duke zhvilluar takime në bulevardin kryesor. Dhe po me të njëjtën orë, në sheshin kryesor të Elbasanit u shfaq dhe kryeministri Edi Rama, i shoqëruar me qindra forca të Gardës së Republikës, zyrtar lokal të Partisë Socialiste dhe në dukje militant të PS-s që kishin dalë të prisnin kreun e qeverisë. Dhe gjiroja triumfuese e Edi Ramës në bulevard përballë demokratëve u mor si një provokim për militantët e PD-s, të cilët shpërthyen me thirrje Rama ik. Asnjë kërcënim tjetër nuk pati nga anë e demokratëve, përveç parudhës që ka 8 vite që përsëritet nga çdo opozitar, Rama ik. Këto thirrje sot në reagimin e tyre që dukeshin si militantë të PS-s. Një grup prej tyre që shoqëronin Edi Ramën u shkëput nga kryeministri dhe në nënvëzhgim apo mbështetjen e policisë lokale u drejtuan në zonën ku ishin mbledhur dhe Partia Demokratike. Me sharje ordinere dhe fyrjen të kreu të Partisë Demokratike, militantët e PS-s nisin të godisnin të moshuar dhe qytetarët e tjerë që ishin afër militantëve të PD-s. Ata filluan të godisnin dhe ata njërës që kishin dalë në shesh për ditën e verës dhe jo për bashën apo partitë të tjera. Incidenti shëmtuar me dhunë dhe raje nga anë e militantëve të Partisë Socialiste u mundua të kalojë me ironi nga Edi Rama dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Taulan Balla. Ngjarja e rëndë u trajtua si një sherrë mes militantëve ku demokratët urrahen nga ata të socialistëve. Një pjesë e madhe mediave dhe shoqërisë civile nxituan ta dënojnë dhunën njësoj nga të dy kampet, madje duke i tërhequr më shumë vëmendjen Partisë Demokratike që provokoi dhe jo qeverisë. Nëse ngjarja do të ishte një sherrë militantësh, kjo do të ishte e keqja më e vogël. Ajo që ndodhi në Elbasan është shumë herë më e rëndë se sa kaq. Grupi militantëve që shoqëronte Edi Ramën dhe nisi dhunën rezulton se nuk ka asnjë lidhje me Partinë Socialiste. Ndërsa 7 prej tyre janë identifikuar nga Partia Demokratike dhe rezulton se kemi të bëjmë me antar të një bande kriminale dhe jo militant politik apo socialist. Mes atyre që ushtruan dhunë, ndalohen emrat të arrestuar dhe më pas të liruar për kokainën e kapur në Xhibrak. Gjithashtu ndalohen element kriminal që janë të përfshirë në ngjarje të rënda si vrasje dhe plagosje në Elbasan. Po ashtu ndalohen dhe antar të grupeve kriminale që këto vite kanë sfiduar hapur policinë. Të gjithë këta ishte burgosur të dënuar, persona me precedent penal dhe antar bandash ishin në krah të Edi Ramës. Pas rojeve të Gardës së Republikës qëndronin ata, ndërsa policia shoqëronte bashkë me kryeministrin dhe emrat më të rrezikshëm të krimit në Elbasan, si të ishin personalitete. Këta ishin miqtë që pritën Edi Ramës sot në Elbasan dhe që më pas nisën dhunën ndaj opozitës. Policia dukej si një institucion që nuk ishte lidhje me atë që po ndodhte dhe askush nga uniformat blu nuk guxonte të prekte shoqëruesit e krimit që ishin në krah të Edi Ramës. Edi Rama ka qenë gjithmonë i akuzuar për kthimin e Partisë Socialiste në një parti kriminale, për shkak të kandidatëve me probleme dhe lulëzimit të bandave. Por deri më sot, nuk ishte ndodhur që të përdoret banda si një grupim para ushtarak për të siguruar jetën e tij gjatë një vizite dhe më pas për t'i përdorur kundër opozitës. Dhe në Elbasan nuk u faktua thjesht lidhje e Partisë Socialiste me krimin, sepse kjo dihej, por sot u pa diçka më e rëndë. Sot u pa se si Edi Rama po e përdor personalisht elementet kriminal për të sulmuar opozitën. Të njëjtët emra që policia nuk ka guxim as t'i ndaloj, do të jenë në zgjedhjet e 25 prillit. Për Edi Ramën nuk ka rëndësi kandidatët dhe pallavrat e tjera në një fushatë. Banda që u shfaq me fytyrë dhe me emrat në Elbasan është vetëm njëra nga ato ku Edi Rama ka varur shpresat për fitoren e mandatit të tretë. Ndaj opozita duhet të ketë një tjetër strategji për datën 25 prill. Nuk është më çështje programi apo alternative. Edi Rama doli me krimin në krah dhe e dha mesazhin. Sepse 25 prilli është një luftë mes opozitës dhe qeverisë së bandave.